Më duk si ku po flisnim për Papa Franceskun, por Papa Francesku dhe pse gjendet spital, gjendet shëndoshe mirë. Pra Berlusconi në historinë e vet ka ato hijet e veta, hijet të lidhura me rishfetet që ai ka dhënë politikanëve për të arritur atje ku ka arritur, marrëdhëniet që ai ka patur me organizatat kriminale, mos harojmë në vitet 74-75, lidhjet që ai ka patur me bosin mafios Stefano Bonfante, marrëdhëniet që ai ka pasur në Lidhjen me Arcore bosin me mafios? Vittorie Po. Mangano, gjitha këto lidhje që ai ka patur me anë të Delutrit, që ka qenë pra krau i tij djathtë. Do me thënë, janë shumë, shumë gjërat, mos flasim pasaj për çështjen Rubi, ku rrezikon të pra akuza për prostitucion të individve të mitur, etj. Duke u kthyer tek pyetja që më bëre, Erla, si e ka filluar Berlusconi? Berlusconi e ka filluar më pak më para, dikush e tha, e ka filluar duke themeluar fillimisht ndërmarrjen e tij të parë, që ka qenë kantieri Riuniti Milanesi në 1961-in, për të vazhduar më pas me Edil Nord në 63-in, me Edil Nord 2-shin në 68-ën, Që janë kompaninë dhe ndërtimi, ja, me për ata që na ndjekin, që nuk e ndërtimi, njohin. Po. absolutisht, ai ka filluar në Në fushën fushën e ndërtimit, ndërtimit, dhe po. me Edil Nord 2-shin, po, me këtë kompani, ai ka arritur të blejë dikute 715-712 metra katror tok në Segrate, pra në, po bëhet Në fjalë Milano, po. për zonën e Milanos, po ku mund të quajmë, pra mund të flasim për agimin e arritjen e Milano 2, që ka qenë kompleksi rezidencial modern dhe revolucionar për atë kohë në Milano. Brenda në këtë kompleks rezidencial ka qenë aktiv dhe sistemi kabllor që citove pak më parë, pra Tele Tele Milano, Milano po. Cavo. Absolutisht, Tele Milano Cavo, që ka qenë pra kanali televizivi i posaçëm që transmetonte filma, informacione, programe të ndryshme, pra për banorët e kompleksit Milano 2. Nga kjo ide fillon rrugtimi drejt krijimit të grupit më të madh për atë medieve private në Itali, kontrolluar përmes kompanive financiare, një mbi të gjitha që është Fininvest, që Berlusconi ka themeluar në 1978. Po, si ka arritur, se është shumë interesante, më para dikush theksoi, më duke se e the ti, pse Berlusconi quhet kavalier, sepse fal këtyre ndërhyrjeve, pra, ai ka qenë emërua në 1977 nga presidenti i Republikës Giovanni i asaj Leone, kohe, po. Giovanni Leone, Po. absolutisht, me titullin Cavaliere del Lavoro, kalor si I punës, punës. po. Berlusconi ka marrë vrrullin e duhur në fushën e medjave, dhe pas Tele Milanos, që më pas është riemëruar në kanalet 5, i ka shtuar dy rrjetet të tjera që ka përfituar, ka arritur pra t'ja Italia marrë 1 dhe Rete 4, konkurencës po. Italia 1, Rete 4, që ja ka marrë konkurencës Mondadori dhe Rusconi. Dhe shumë interesante ky hap. Si funksiononte në atë kohë pjesa e medjave? Atëre, normal që ishte monopol i televizionit shtetëror Rai. Por Berlusconi, pasi bleu shumë stacione të vogla lokale, organizoi një sistem transporti me furgona, makina, tren etj. Për të arritur të shpërndante videokaseta në të gjitha stacionet televizive që kishte në prondësi, duke transmetuar përmbajtjet e këtyre videokasetave me pak minuta diferencë njëra nga tjetra, dhe duke dhënë kështu iluzionin pra që televizionet e tij në të vërtetë ishin një kanal kombëtar. Dhe këtë gjë Berlusconi ka bërë deri në vitin 1985, kur ligjërisht qeveria e Kraksit atyre, shok i Berlusconit, mik i Berlusconit, miraton një dekret që i lejon tre rrjetet e Berlusconit, pra tre rrjetet Mediaset,
i lejon pra të transmetojnë në shkallë kombëtare. Ky ka qenë suksesi i Berlusconit, por këtë sukses e ka arritur dhe fal mbështetjes së politikës mbi të gjitha, sidomos në vitet e para kur krak si bëhet fjalë këtu për vitet 90, atëherë ishte sekretar i Partisë Socialiste Italiane,